Këshilli i Ministrave miratoi më 26 qershor ngritjen e Drejtorisë së Përgjithshme të Antikorrupsionit, e cila ka për mision të sigurojë parandalimin e goditjen e korrupsionit në institucionet e administratës shtetërore, entet publike, shoqëri tregtare me kapital shtetëror. DPAK do të kryej hetime administrative për rastet e dyshuara si praktika abuzive ose korruptive. Një ndër detyrat e saj është kryerja e hetimit administrativ në kuadër të denoncimeve ose ankesave për praktika abuzive, korruptive apo arbitrare për zbatimin e ligjshmërisë, si dhe identifikimin e punonjësve të institucioneve ku DPAK-ja shtrin aktivitetin, të cilët, me veprime apo mosveprime, kanë kryer shkelje të akteve ligjore nën ligjore në fuqi, thuhet në vendim. Në rastet e hetimeve të thelluara, mund të kërkojë dhe ndihmën e ekspertëve vendas dhe të jashtëm të cilët duan të ruajnë sekretin hetimor. Në rastet e hetimeve të thelluara, për shkak të njohurive të veçanta që kërkon hetimi ose verifikimi i një çështjeje në grupin e punës të DPAK-s, mund të përfshihen edhe ekspertë të administratës shtetërore dhe ekspertë të jashtëm. Në rastin kur është e nevojshme përfshirja e ekspertëve nga administrata shtetërore, drejtori i përgjithshëm i DPAK-s paraqet kërkesën pranë institucionit që mbulon fushën përkatëse për vendosjen në dispozicion të ekspertit ekspertëve, të cilët kanë kualifikime të cilësive të kërkuara për kryerjen e hetimeve. Titullarët e institucioneve duhet të vendosin në dispozicion ekspert nga administrata shtetërore, të cilët përmbushin kriteret përkatëse. Ekspertët e administratës shtetërore ushtrojnë veprimtarinë e tyre në drejtimin e drejtuesit të grupit të hetimit të thelluar, sipas përcaktimeve të urdhrit të drejtorit të përgjithshëm të DPAK-s dhe brenda afatit të përcaktuar në këtë urdhër. Ekspertët e administratës shtetërore dhe ekspertët e jashtëm të angazhuar në hetime të thelluara sipas përcaktimeve të këtij kreu nënshkruajnë deklaratë konfidencialiteti, thuhet në pikat 10, 11, 12 dhe 13 të këtij vendimi. DPAK do të ketë për funksion mbledhjen e informacionit për veprimtaritë korruptive dhe praktikat abuzive nga burime të ndryshme dhe të kryejë hetime administrative për rastet e dyshuara si praktika abuzive ose korruptive. Në çdo rast në përfundim të hetimit, hartohet raport përfundimtar, i cili i propozohet për miratim drejtorit të përgjithshëm të DPAK-s. Në rastet e dyshimit të arsyetueshëm dhe administrimit të provave për praktikën korruptive, kjo drejtori paraqet kallëzim penal në prokurori, në varësi të kryeministrit. Struktura dhe organiga e DPAK-s miratohen me urdhër të kryeministrit. Drejtori do të jetë në varësi të ministrit përgjegjës për antikorrupsionin, në rolin e koordinatorit kombëtar kundër korrupsionit, përgjigjet para tij dhe kryeministrit. Drejtori i përgjithshëm emërohet, lirohet dhe shkarkohet nga Këshilli i Ministrave me propozim të ministrit. Ndër kriteret e përzgjedhjes së kandidatit për drejtor është edhe fakti që duhet të jetë shtetas shqiptar, s'duhet të jetë i angazhuar në funksione drejtuese partiake të paktën 5 vitet e fundit para emërimit dhe as të ketë konflikt interesi.